Fushata elektorale ka shënuar një tjetër incident këtë herë në qytetin e Divjakës. Ka qenë sekretari i Partisë Socialiste në Divjak Berti Mane, i cili ka denoncuar publikisht se është dhunuar nga vëllai i kryebashkiakut të këtij qyteti, Fredi Kokoneshi. Berti Mane ka zgjedhur selinë e Partisë Demokratike në Divjak për të bërë publike se Loni Kokoneshi, i njohur si monstra i Divjakës, ka ushtruar dhunë fizike ndaj tij, pasi ai kishte denoncuar disa herë aferat korruptive të Bashkisë Divjakë. Mane u shpreh se ky është një rast i përsëritur, jo vetëm ndaj tij, por edhe qytetarëve të cilët sipas Manes janë kërcënuar nga vëllai i kandidatit Partisë Socialiste për një mandat të ri dhe njëkohësisht kryetari i bashkisë së këtij qyteti. Në datën 2 maj, bardje, në orën 13:30, del nga makina mostra e Divjakës Loni Kokoneshi, shtyp butonin e siguresës së derës makinës time, fillon e godet me grushta, i lutem prokurorisë dhe i bëj thirrje që të reagoj dhe të filloj hetimet. Mane gjithashtu hedh akuza dhe për kandidatin Fredi Kokoneshi, duke akuzuar atë se ka qenë tutor prostitucioni në Milano dhe se ka abuzuar me fondet publike në bashki. Fredi Kokoneshi, kur ka qenë tutor prostitutash me një vajzë nga kombinati, kur kushuririn e ti bashkë me prostitutën e arrestoi policia italiane, erdhin për tërë natën në Shqipëri. Fredi Kokoneshi është kandidati zyrtar i Partisë Socialiste për Bashkinë e Divjakës në zgjedhjet vendore të 21 qershorit.